Një zjarr mësohet se ka rënë në një banesë në rrugën Strauss pranë urës së Cenit në qytetin e Lezhës. Zjarri dyshohet të ketë ardhur si pasojë shpërthimit të një bombule gazi e cila, sipas informacioneve të deritanishme, kishin harruar hapur. Në shtëpi ka qenë vetëm një e moshuar e cila është dërguar për në spitalin e Lezhës për kontroll, ndërkohë dëmet materiale janë të shumta në banesë. Bëhet me dije gjithashtu se energjia elektrike është e ndërprerë në të gjithë zonën. Policia dhe forcat të shumta zjarfikse ishin në vendngjarje për të zbuluar edhe shkaqet e vërteta të këtij shpërthimi.